Kjo nuk është formula ma mire ndryshimit, kjo që ndohë tani, e me një qeverive të vendoshje LDK, por mendoj që sovrani pra ka vendosh për ndryshim, të rash populli, edhe mendoj që duhet mja dhonë shancin, edhe me u pa ndryshimi, pra si do të ndohë ndryshim, si mba që bindje shtime, pra tash është mirë me i dhanë mundshin, një qeverive të tilë dhe të vërtëtohet në punë. Pa dhe të shijet dhe të vërtëtohet në punë tema. Unë e kam dyshimet e mija se Zoti Kurti nuk është ai që paracitet ose që faqet në opinion. Nga jo që isho unë ai me një shkallë të përquja ashtu të mirë intelekti, është një përshtatë që mirë për qëllimet e caktume, pra din me i përshtatë agendën qëllimeve, hetohet që ka një kohë që qëllim të parë ka ardhje në pushtet. Ekziston një pikpyetje të unë pra Donald Albin Kurti ka ambicie për ta në pushtet. Jo, i është dedikuar krejtësisht ardhjes në pushtet, edhe përshtatshmërisë si më mri deri te ardhja në pushtet. E kam një pikpyetje që kisha që du më e pa, po ato smuja shoh pa qen, për çka do ta shfrytëzon ardhjen në pushtet? Nëse do ta shfrytëzon, pra nëse gjithë përshtatjen edhe angazhimin deri te pushteti e ka se qëllim, pra ka që kur vjen pushtet me këj punë të mira për vendit, në rregull, duhet me... Pushan punë të mira për vendit? Po ja, për shembull, 1, 2, 3. Duhet me mbrojt e... Bashkimi kombëtar? E para, duhet me mbrojt e Kosovën e 17 shkurtit, që është e rezikume kjo që është, është e rezikume ende matutje nga agendat e gabume, do të me ju këthy zhvillimit ekonomik e forcimit shtetit ligjor, sa i përket bashkimit këmëtar, do të mos me folë, po me punu. Do në urej që ne bashkimin e kemi këthy në folklar. Ne do të me punu. I kam përshtypen se ja për shembull, ai nëse një dit, ai e këthen fuqin ekonomike të Serbis në Kosovë, pra i këthen maunet me madrat Serbis në Kosovë. Do e që taksin 100%. Po nëse bën këta... E ka deklarua që ta heqja. Po, a i bën gavin madhë me këte. A i vërtit e prish zda